Edhepse prej disa dite shfadromat e i nuk i alarguar nga Vlora, gjurmët e tyre të lëna pas janë mëse prezente. Gërmada të mbetru a trotuare të shkatruar e balt nga të gjitha anët, është ajo që ka ofron sot qyteti bregditar për të cilin çdo person që do të shëtiste buzdetit. Pavarësisht se në këtë zonë ndërhy për largimin e inerteve, sërish ato vazhdojnë të jenë prezente duke ja tjetërsuar imazhin kësaj zone turistike. Banorët shprehen se në këtë sezon Shqipëria do të prezantohet tek turistët me këtë pamje aspakt të përshtatshme për një qytet, që gjatë verës thith me mira turist nga të gjithë vendet e rajonit. Ne jo, nuk do të dalë. Nuk kam besim që do ta filloj punën. Po ç'a? Jo si mbas lufte, po sikur jemi në luftë akoma. Të ke që kur mbaron lufta, ne jemi në luftë. Na ti bush detin, s'ka çfarë bëjmë, ku do hedhëm Vlorën? Vlora është vend fushor, s'ka ku hedh. Gjykoj duke mos patur një vend të përshtatshëm, Vlora vetë për shkak të pozicionit gjeografik dhe vetë nuk kanë shumë fajde ata që drejtojnë, cili do qoftë majtë diat. Nuk do të humbim shpresat. Patjetër që ato duhet të pastroheshin. Kur bën, kur kanë në plan që të prishësh, para duhet mendosë edhe për pastrimin e vendit, mendosë për projektin. Aksioni i nuk pritet të rikthehet sërish në Vlorë, ku është përcaktuar edhe harta objekteve të cilat do të shëmben. Pak ditë më parë, operatorët turistik të rajonit jugor shprehën shqetësimet e tyre mbi këtë gjendje që mbizotron në Vlorë, e cila rrezikon seriozisht sezonin dhe dështimin e tij nëse nuk do të ndërhyhet në mënyrë urgjente. Bregditi Jonian mbetet një nga perlat e vendit tonë, por në këto kushte kursësia e nuk mund të ofrojë rreth vetes turist apo vizitor.